Transferimi i Lorenz Trashit nga Partizani, ku kaloi 6 vite, drejt futbolit në Kuvajt, ka qenë padyshim lajmi i ditës sa i përket sportit në vendin tonë. Vet futbolisti foli ekskluzivisht për Top Channel, ku ndau emocionet për këtë ndryshim në karrierën e tij, por mbi të gjitha, kujtimet dhe gjithçka i mbetet nga Partizani. Lorenz, pas 6 vitesh tek Partizani, më në fund erdhi dhe transferimi. Si ndodhi gjithçka dhe si ndihesh tani? Normalisht kur vin oferta shumë, kur din disa oferta dhe nuk finalizohet, bësh pak, mërzitesh pak dhe unë nuk mendoja më për i transferim, po mendoja vetëm që të tjesha pjesë e Partizanit, ta mbyllet e Partizanit çdo gjë. Pastaj më ka telefonuar menaxheri im Franci Bode dhe më tha që kështu është çdo gjë e kryer, të kërkon ekipi, të pëlqejnë, trajneri të pëlqen. Ka biseduar me presidentin direkt, presidenti si bujar që shumë ka dhënë direkt okay. Po ishte shumë i gëzuar për mua, u bë qefi shumë, se normalisht ka 6 vite, kam 6 vite këtu dhe çdo gjë kam kaluar edhe me atë, çdo halle, më është bërë si prind. Në momentin që u realizua transferimi, cili ishte personi parë që telefonove për t'i dhënë lajmin dhe si reagoi familja? Personi parë normalisht është e fejuar ime, se ne bashkëtojmë bashkë dhe gjithmonë kam diskutuar me atë që ta majmë disi të fshet, si i them, që t'na ese për më mbarë. Pastaj normalisht ka qenë familja, dy prindet e mi dhe motrat, i kam dhënë lajmin, ka qenë diku ora ke një kurrë zyrtarizuar në ora 11 të natës, edhe i kam marrë telefon, kanë qenë gjumë dhe nuk e besonin akoma. Domethënë mendonin që ishte shaka dhe akoma se besonin ishte aq lumtur, po edhe njëkohësisht dhe qanin telefon. Po shkon në një vend me kulturë islame, ku do të duhet ndoshta më tepër kohë për të përshtatur. A je ti nga ata persona që nuk i ka problem këto lloj ndryshimesh dhe do të përshtatesh lehtë? Unë jam tip që përshtatem shpejt, them, me çdo lloj situate. Po normalisht duhet si çdo person që vetëm i vend tuaj duhet të vështirë si fillim. Po kam besim që do ambientohem shumë shpejt dhe gjërat do më shkojnë ashtu siç unë po i parashikoj ose siç i kam menduar. Cila është ndeshja që nuk do harrosh asnjëherë nga periudha që kalove me Partizanin? Ndeshja që më ngel në mendje është ndeshja me Tiranën në vjet ku ne dolëm kampion në atë ndeshje, siguruar matematikisht. Ajo është ndeshja që nuk harrohet,